shkarkimi i ti nga bordi është nul e në vojt. Kur bordi në munges pa e në gjuas një fjalë dhe me një terroriste çekiste si Ermelinda Meksi, e cila u thoshte antarëve të bordit ose votoni, ose unë do të dalë e të them këte medjave. Duke kujdesur që qëndrimi i tij të mos jetë njësuar me atë të Partisë Demokratike, Sali Berisha ka cilësuar arrestimin e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani si akt stalinist nga klika mafioze në majorancë. Arrestimi i guvernatorit Fullani është një akt stalinist i një shteti policor i një klike mafioze. Të arrestosh guvernatorin për mlëfe politike, sepse këto i ke përshkruar te Kurbani. Të arrestosh se gjete faktin që e shoqja të ka bërë gjyqin kur mohoje djalin dhe të ka detyruar të pranosh djalin, do të thotë se je më i ligë se çdo ligësi tjetër. Megjithatë, ish-kryeministri, duke ju përgjigjur interesit të mediave, apeloi që hetimi i skandalit në Thesar të hetohet plotësisht. Kam kërkuar dhe vazhdoj të kërkoj hetimin më të plotë, më të gjithanshëm. Qëndrimi zyrtar të Partisë Demokratike për këtë çështje qartësoi dhe një herë kryetari Lulzim Basha, duke konsideruar kapje të paralajmëruar nga rama të Bankës së Shtetit. Vepra tilla nuk mund ndodhin pa një shtytje të fuqishme politike në përputhje me orekset e Edi Ramës dhe oligarkisë tij për të kapur Bankën e Shqipërisë dhe për të shfryrë mlefet dhe urrejtjet personale dokumentuara me dorën e tij dhe me gojën e tij. Kjo ishte era e parë që Berisha komentonte publikisht arrestimin e Fullanit, ndërsa kryetari demokrat Basha ishte ndër politikanët e parë që deklaroi qëndrimin opozitar vetëm një ditë pas prangosjes së guvernatorit.